7 ditë pas shpërthimit të bombullës së gazit me Lipoj ku plagos ka ndruar jetë në Itali njërë nga vajzët e familjes Gjoka. Mësot se Daniela Gjoka, 19 vjeqe nuk ka mundur që të përbaloj plagët e rënda nga djegja duke mbyllur për gjithmonë sëjtë në Itali. 5 ditë pas ju dërgua për kurim specializuar. Nërgojë në nësaj Alketa, motra Clarisa 15 vjeqe dhe vlaj Enriku 12 vjeqe janë në kujdesin e mjekve në gjendje të rëndë shëndetsore. Gjarja rëndë doli me n Ramshe. Fatmirësisht në hotel nuk ishte turist në momentin që ndodhë shpërthimin. Në në Alketa Gjokës ka të reguar se vajza sa ishte duke bërë kafen, por kur ka ndezur shkrepsen flaka është për habor dherin shtratin e fëmive. Të plagosri të fillimisht të në Tiran, por duke par gjenërën shëndetsori si pasoj shkallës e lartë të djegës, u dërgu në Itali, por Daniela gjoka në trajet, dërsa vetëm 4 dit me par në koplik ka shpërthurën një bom bulgazi, në 4 në part një banese, dhe nga shpërthimi kam bedur e plagosrë pronarja banese sa dite kuka i cilë andodhën gjenjetërën shëndetsore pas i kam marë plak në trup.